Por tjera zhvillime të rëndësishme ditës së sotme. Një zhvillim i rëndësishëm ishte edhe shkarkimi drejtorit përgjithshëm Burgjeve Agim Ismaili, zvendësimi i tij me zotin Admir Abrija. Arsen, mirëditat, përshëndes, pse ka ndodhur ky shkarkim nga ana e ministrit të drejtësisë zotit Manja? Përshëndetje, andi me vendim të ministrit të drejtësisë zoti Ulsi Manja me motivacionin rritja e shërbimit në Burgje, por edhe shërbimin ndaj të burgosër, parametrat e sigurisë, por edhe rifreskimi institucionit është bërë largimi nga detyra e ish drejtorit, tashmë zoti Agim Ismaili, i cili duhet them që është një drejtor që ka patur një karrierë të gjatë në fakt në drejtorinë e Burgjeve për më shumë se sa 3 vite. Hera herës ka patur denoncime ndaj tij, ka patur përplasje, por ishte drejtori i cili për herë të parë aplikoi vendimet e regjimit posaçëm të sigurisë brenda mbledhjeve të Burgjeve, një orë ndryshe si regjimi bis 41. Kemi një emër të ri tashmë, është ish prefekti i kryeqytetit zoti Admir Abrija, i cili ka një karrierë, është efektiv policie, ka grada në shërbimin e sigurisë së rendit, po ashtu ka qenë pjesë e gardës së Republikës, por mbahet mend edhe si drejtori i qarkut të Gjirokastrës aty kur për herë të parë Greqia aplikoi mbylljen e kufirit me Shqipërinë, nga ana shqiptare u vendos reciprociteti dhe ishte pikërisht firma Admir Abrija i cili mbylli kufirin shqiptar edhe për shtetasit grek si një kundërpërgjigje asaj çka Greqia bëri aso kohë duke lënë me mira emigrant shqiptar në dyert e kufirit grek. Gjithsesi, nga sot ai është drejtori përgjithshëm i Burgjeve, pritet që zoti Ulsi Manja të bëjë një prezantim të tij, por nuk është rrokata e vetme, pasi burime për reportet e televizion bëjnë me dije se do të ketë edhe të tjera lëvizje në hierarkinë e drejtimit të institucioneve, vuajtjes dhe riedukimit në vendin tonë. Janë plot 22 EVP në të gjithë vendin dhe pritet që të ketë edhe rrokata të tjera. Zhvillimi më të fundit nga Burgjet ishte edhe ajo e mbylljes së burgut Zaris, ndërsa nëpërmjet një speciale report televizion raportoi një ditë më parë edhe situatën e rënd ku në një pjesë të Burgjeve mungonin mjekët, po ashtu psikologët, por edhe shërbimi ndaj burgosëve ishte me medikamente të cilat ishin të rrezikshme dhe të skaduara. Arsen, le të themi post i rëndësishëm edhe ky, që drejtoria e përgjithshme e Burgjeve është i rëndësishëm për sa i përket situatës aplikimit të legjislacionit të ri, regjimit 41 bis, i cili pritet të ketë të tjera emra, por nga ana tjetër është i rëndësishëm edhe për atë që konsiderohet bota e krimit, menaxhimi i tyre. Është një komunitet i rëndësishëm, janë afro 4000 të dënuar, po aq edhe ka diku ke 3800 të paraburgosur, janë afro 8000 persona që qëndrojnë në këto institucione, të cilët janë mini qytete në vete, që nga sistemi i energjisë elektrike, ujit të pishëm, i ngrojes ftojes, ushqimeve, ilaçeve, medikamenteve, por edhe kontrollit të COVID-19. Pra, është i rëndësishëm për të qenë një menaxher i mirë. Se sa i mirë ishte Agim Ismaili, ka pasur qëndrime pro ti, kundra ti, por ishte raporti kontrollit lartë të shtetit i cilin zori në pa disa probleme dhe kjo ka qenë edhe një ndër bazat që ministri i drejtësisë zoti Ulsi Manja ka vendosur të bëjë një rifreskim me argumentin e rritjes së cilësisë standardeve shërbimit por e parametrave të sigurisë në ambientet e EVP-ve, duke sjellë në krye të këtij institucioni një efektiv policie, një pjesë të sistemit të sigurisë, një person me grada përsa i përket karrierës sigurisë e rendit publik, por nga ana tjetër edhe menaxher, pasi kujtoj këtu së fundmi, zoti Abrija ka mbajtur edhe postin e prefektit të kryeqytetit.